Unë si që përmënda pak më parë, para se Cilia në jetë majrën, gocë e madhe, kam unë bërë dy fëmi, ka qenë një periudhë shumë e dhimë që përmohet për bashortin. E ndjem në një moment si kur humbëm shpresat, që ne do të mund të kishim një fëmi. Ishin shtatë zani që nuk arritën. Ishin shtatë zani cilat nuk arritën të përfundoheshin. Me gjitha të, Zotin a vërtetoj dhe një herë që mrekullit ekzistojnë, dhe sollin në jetë majrën. Për sëri, mendua me bashortin të shtështonin familjen tonë, të zironin familjen tonë, edhe goca gjithë gjithkohë kërkonte, mami duaj një motor, duaj një motor. Dhe ne gjithë gjithkohë duke vrapuar pas rutinës, pas punës, sepse themi të vërtetë, nuk arrijen kollaj sukseset në jetë, nuk arrijen kollaj rritet profesionale, nuk arrijen kollaj të bashkërëndosh të dyja në të njëjtën mënyrë, si punën, si karrierën, dhe në një farë mënyre, herë më pak, herë më shumë heq nga njëra për t'ia shtuar tjetrës dhe heq nga tjetra për t'ia shtuar. Kështu që vendosëm pas gati 7 vitesh që ne të bënim një fëmijë të dytë. Ishte zani e cila përsëri nuk u realizua, përsëri me problematika, dhe aty ne vendosëm që nuk do të tentonim të bënim më fëmijë. Pasi të gjitha këto humbje shëzanish kishin krijuar probleme shëndetësore dhe te unë, dhe përveç problemeve shëndetësore, ana emocionale, kur ti kthesha në shtëpi, atë natë pas spitalit ishte sikur në shtëpi kishte rënë vdekja. Dhe unë nuk doja që atë ndjesi, më thënë, vajza ime të përjeton të njëjtën ndjesi, sepse ajo ishte prezente gjatë gjithë kohës, ajo ishte rritur, i kuptonte gjithë gjëra, dhe nuk doja që ajo të ishte të transmetoja këtë lloj ndjesie më përsëri, dhe thash, do ta lej. Përsëri, për herë të dytë, Zoti e vërtetoi veten e vet që bën mrekulli. Dhe unë ngelem shtatë zanë përsëri. Një shtatë zanë prapë në problematika. Unë kujtoj fjalët e mjekes që më ka thënë që silt më sukzo, sepse shanset që ta umë të shtatë zanë janë shumë të mëdhaja. Dhe unë kujtoj që kam shkuar një natë maternitet me idenë që kam humbë fëmijën. Ku shkojnë në spital, mjeku më thotë që co, unë ke humbë për fëmijën. 3 orët e bebit po i dëgjoj. Në atë moment unë çudita, nuk e di çfarë më ndodhi. Ikin në shtëpi dhe gjatë gjithë kohës me frikë dhe mundosha të isha shumë e kujdesshme, shumë fare me veprimet që bëja në lëvizjet që bëja, sepse nuk doja të isha unë shkaktare që të ndodhte përsëri ajo fatkeqësi që kishte ndodhur 3 herë Tiranë më përpara. Me mjekime, me kontrole të vazhdueshme, arrita që këtë shtatë zani ta çoj deri në fund dhe lindi Grace. Që nga fjala, që nga emri i saj Grace, ne, në qofse me marë, neve kemi menduar emër në gocës që në fillim, me Grisi neve kemi që skeptik dhe në moment në fundit. Dhe unë kujtoj, kur para se të linte Grisi, pysa gjithë njëzit, më thoni disa emra, më sugjeroni disa emra, dhe një ditë pys kunate dhe i them, më sugjeroni një emër, se s'më ke thënë një emër, a jeton Kanada, nuk ndodhe në Shqipëri. Dhe më thotë, dhe ditë qëfarë, thotë, qëfse unë do bëja një gocë të te do t'ja vje emrin Grace, thotë. Dhe më, po pse Grace? Qëfarë kuptimi ka? O Grace tash madhështia e Perëndisë. Dhe unë e kujtoj, e mbajta në vesh atë fjalë dhe kujtoj atë natë që unë kam shkuar për të lindur maternitet, bashorti nuk ka qenë sepse punonte jashtë shtetit në atë periudhë. Unë kisha lindur kur ai erdhi, dhe unë jap në dorë merre Grace-in, i them. Ai më shef dhe normalisht ndihet i lumtur që plotësova dëshirin e të vëllait vet për të vendosur emër, por në një farë mënyrë ishte dëshira ime e brendshme. Përmes gjithë atyre emocioneve, ditëve të para të lindjes, shifja mjekët që hynin e dilin në dhomë dhe e shiftin gocën çuditshëm. Dhe nuk arrija ta kuptoja, sepse. Shifja vjerën time në një farë mënyre që ishte pak skeptike. Po nuk më tregonte gjë. Vazhduan dola nga materniteti, vazhduan kontrollet e vazhdueshme të gocës dhe një ditë të bukur shkojmë te pediatra, që më ndiqte dhe gocën e madhe. Kur hynë në zyrën e saj, përqafoj majrën dhe erdi momentit të merte Grace-in në krata vizitonte, dhe e shof pak të ftohtë, jo me atë dasha mirësinë e saj si ishte gjithmonë, e shof pak të stepur. E vizitoj, e kontrolloj dhe në fund fare, unë dalë me gocat jashtë dhe mbanë vetëm vjerën time brënda. Unë kujtoj në ai moment që vjerën me doli duke qarë. Gjithë kohës duke pyetur çfarë ka ndodhur, më trego të lutem. Ajo më thotë, më tregon që goca ndoshta ka nevojë për të bërë disa ekzaminime të mëtejshme. Unë prap
nuk doa të mendoj që ishte gjë e keqe, doa të mendoj që ishte diçka kalimtare. Nga i moment e mbrapa, për ne filloi kalvari i ekzaminimeve, i spitaleve. Dhe deri në një moment që ne morëm një përgjigje që Grisi ka një kondicion, ka një problematikë shëndetësore, zilin do ta ketë gjithë jetës. Ai moment ka qenë, mund të them, më i vështiri. Për mua dhe për bashortin tim, unë kujtoj që kur e kam marrë vesh përgjigjen, unë kam qenë vetëm në punë, kam pas një kolege, cilën duhet të falenderoj publikisht Klodin, që më ka suportuar në atë moment shumë fare. Dhe unë kujtoj që kam shkuar në spital për të konsultuar me mjekun. Dhe pasi marr konsultën e mjekut, gjatë gjithë kohës në lot, mjeku më thotë që nuk është koha për të qarë. Është koha për të luftuar. Dhe betejën e ke ti si nën në radhë të parë dhe pastaj familja jote. Unë dola nga ajo zyrë, bashortin nuk e kisha në Tiranë. Kujtoj që në atë kohë ai kishte kampionat dhe kishte ndeshje finale në Maqedoni dhe unë e kisha lënë që atë ditë unë do shkoja bashkë me fëmijët, ti bashkohesha gëzimit që kishte ai. Unë shkoj, nuk i kam treguar asnjë gjë. Sepse ishte një punë ti 2 vjeçare, ishte lodhur, ishte munduar shumë, kishte sakrifikuar shumë larg nesh. Dhe nuk dua t'ia prisha gëzimin, sepse di që kishte shumë rëndësi për të ajo punë, nuk i thash asnjë gjë. Unë prita sa mbaroi çdo gjë. Në një moment që ishim vetëm të qetë, i tregova. Dhe në atë moment kuptova që personi fort në atë çift u ktheva unë. Dhe pse unë si femër, si nën, do doja që suportin e bashortit, sepse një femër atë pret, suportin e bashortit emocional, unë kuptova që bashorti im është i fort në mënyrën e vetë, po jo aq shumë, sa do doja, sa për ta përballuar. Dhe lodha vetën të thash, Silv, në këtë rrugëtim je ti, duhet t'jesh e fort për bashortin tënd, që do vazhdosh jetën me të, duhet t'jesh e fort për fëmijët e tu, për veten tënde, por edhe për të bërë më të mirën për fëmijët. Dhe që nga ai moment vazhduan ekzaminimet e mëtejshme gjitha me radhë, dhe ne kemi arritur sot në një pikë që mund të them që Zoti vërtet të jep një siklet shumë të madh. Ripas një herë nuk të haron. Asnjëherë nuk të haron. Gjithmonë të tregon mënyrën e dur si ti ta kalosh të siklet. Gjithmonë të jep ty njerëz rreth vetes në që ti janë suport për ty në çdo moment tëndin të vështirë. Dhe them se nga gjitha ajo dhimbje e fillimit që neve kishim, nga gjitha ato frika, gjitha ato pasiguri, them që sot neve ja kemi dalë. Grisi gëzon shëndet të plot. Është e shëndetshme, zhvillon ato terapitë veta të cilat janë, unë mund të them që janë minimaliste, sepse në eksperiencën time në për spitale, në për botë, kam parë shumë gjëra që shumë të dhimshme, kam parë shumë prindër që kanë siklete akoma më të mëdha se sa unë, dhe në ato moment kur unë kam parë, kam thënë, Silv, mos u bëj egoiste, mendoj që ka dhem keq. Mendoj që ty Zoti të dha një siklet, po ty të dha dhe mënyrën dhe rrugën se si ti dalësh nga ky siklet. Edhe mundësit. Dhe Grisi ka mundësit që ta kaloj sikletin e vetë shëndetësor që ka dhe them se ja ka kaluar dhe do jetë e shëndetshme gjatë gjithë kohës, por mendoj nga gjithë kjo gjë, në asnjë moment nuk i kam thënë Zotit pse. Në asnjë moment nuk i kam thënë Zotit pse. Unë kam mirëpritur, e kam pranuar si mrekullinë e ti, dhe Grisi ashtu siç ka emrin, ashtu siç nisi është azani e cila nuk pritej që të shkonte deri në fund, dhe arriti ja kaloi, ja doli, ashtu siç ai fëmijë erdhi në jetë me gjithë sekretet e veta dhe po arrin po ja del, ashtu duhet dhe rrugtimi i saj. Tamam si një mrekulli. Ky mund të them që ka qenë momenti më i vështirë i jetës time, që un kam pas pranë, duhet falenderoj pafundësisht bashkëshortin, pafundësisht që në të gjitha momentet që më ka parë të dobët, në të gjitha momentet sikur më ka kapur me dorë dhe më ka ngritur. Do të thënë është shoku i jetës time, që do ta kem deri në fund të jetës dhe kujtoj fjalët e tij që jemi bashkë,